Domi Goca, ku e gjeni këtë energji se Lali jo devo sot? E di si jam çu nga krevati apo jo me karotrec? Po gocat janë të zgjuara. Din ku e marrin energjinë e tyre Dori. Nga e marrin. Ja ku e ke prodhuar në Holland, plot e përplot me energji. Bravo gocat. Pec karikaturë ditës. Ja dhe autobuzi gati për të nisur, vetëm se bagazhet lartë dhe njerëzit poshtë. Sepse varet që kanë valigje, se po patën atë që mendoj unë. A, atë që... Normal, lartë. O plako, o plako, qa bone plako, iq plako, mirë plako, mirë për zotin plako. Ja, ti nuk e merë për tërsë, jo mërë plak, kurse Klodi... E mori ters. Po blafa. Kur të jem në improvizim, jo mos më thuaj plako mua, s'jam plako, jam zotëri. Mos më thuaj plako mua, plak je veti, unë s'jam plak, jam djalë i ri. Dakor, ik mal tani, shëndet kesh. O Klodo, o plak. Po le mos i thuaj plak tani. Më fal. Ai zotëri. 70 vjeç burr tani del këtu, plako më thot mua. S'më lë të flas për kriminal, as kam për të lënë të flisi për politikë. Aha, nga që flis kam për politikën. Po pra. Po ku të flasin më plak? Po mos i thuj plak pra. Më fal. Po blafa. Jo mos më thuj plako mua, se s'jam plako, jam zotëri. Mos më thuj plako mua, plak je veti, unë s'jam plak, jam djalë i ri. Plak, po handër vet. Ashtu. E që të heqë shkile të marrësh vesh ti. A, nuk duhet i apësh gojës, do puna i mua bet. Jo, nuk do pun, jo. Si nuk do pun? Do që të kesh... Qarë të kesh? Të marrësh shkile e shumë e letë, por ti humbasësh, më falë për shpjen do bëth. Të marrësh shkile e shumë e letë, por ti humbasësh, më falë për shpjen do bëth. Pa. Dhe shumë e vështirë. Pa. Okay? Ore, pse e lidhnit çdo gjë më burri dheut me atë? E... Të dalësh mirë me mësime do atë? E... Të hecësh në politikë do atë? Edhe të gjesh gruat mirë duhet kesh... Halla. Të rresh dikë është e letë. Të dashurosh është e vështirë. Të marrësh kile është shumë e letë. Por ti humbasësh, më falë për shpjen do bëth. Pa. Dhe shumë e vështirë. Angëlla! Demokratët... Ha, mort keqen, ha, qa bëhet me demokratët? Se ngellëm duke par bigun. A, shumë mirë. Po shkojnë mirë me njëri tjetri, nuk zhjenë më. Shqyqy. Ja, shikoj. Po këtë dordones ishe ti që... Dordones ishe ti në zgjede që legitimove Sari Berishën. Se s'ke dit dhe njeri rival. Dordones ishe ti në gras. I thua dordones jetë. I maguin, o... Po s'maj dordones politikë për dhe. Maguin se kënit të dera lullë zimbashës. Po njerë më t'im tregon mua shalletani. Jo mirë janë, shumë mirë janë. Dordones ishe ti në zgjede që legitimove Sari Berishën. Se s'ke dit dhe njeri rival. Dordones ishe ti në gras. I thua dordones jetë. I maguin, o... Po s'maj dordones politikë për dhe. Maguin se kënit... Këni të dea lullë zimbashës. Ka e sëru të herë, sojtë vërë, në shumëni! E, Bigut, bravo i qoftë, po? Se i ka hedhur në tuqë të gjitha televizionet e tjera. Më falë që po të them, kjo është e vërtet. Ja, shikoj, edhe këtu flasim për Bigun. Do vazhdoj të ketë mbështetje, tifoz lëkë, dronë... Të gjo... Për Luizin? Kësha komente në Instagram pa fut kërëtoshin, ka që njerë sa mbrolli Luizi për 24 orë, nuk i kam mbledh bashkë në asnjë mitin. Tani të vërtetën kanë thënë se ç'është e vërteta për 24 orë, Luizi mbledh më shumë njerëz se Basha. Tani, në qoftë se do të vërtetën fare, mbledh më shumë se Basha dhe Berisha bashk. Heu. Shkush jesh. Apo do ta dëgjosh edhe një herë? Mos. Po nuk më mban zemër. Ishte fix fare dhe për sot qiemi me çuditëra tjera. Të gjitha gjërat i vuran te rezdi, aman kjo nuk ikën. Kush më? Si bëhet? Digjeti? Kush më? Pyta gocat nuk dinë që kolla më kolla, kolla. Ë, kolla. Kolla ikën dorë. Si ikën? Ikën po ti kesh dituri. Dituri? Dije edhe trut e kokës në vend. Më fal, unë s'do bëj shkollë të lartë tjetër. Jo. Për kollën. Jo dorë. E din të gjithë shqiptarët që nëse ke iritacione, po, probleme me fytin, kam. Skuqje. Tan Flexi ta sjell në Terezi. Tan Flex. Për të vegjël e të rritur. Madje me Tan Flexi mund të eliminoni dhe këto antibiotik, antiinflamator, e më the, qepe. E të thash, bravo. Po ti nuk zëmën, Tan Flex. Se kam thënë që Tan Flexi ti zgjidh punë.